Adela ka qenë edhe këngëtare, së bashku me Bjordin kanë konkuruar në kënga magjike. Muzika ka qenë një prej pasioneve të shumta të Adelaida Xhamanit. Prandaj, si një person ambicioz, ajo e kishte provuar veten edhe në këndim, dhe në vitin 2010 ka vendosur të konkuroj në festivalin Kënga Magjike me këngën Nuk Betohem Dot. Në fakt, ishte një duet dhe aso kohe ajo e ka kënduar këtë këngë me të dashurin e saj, Bjordi Mezini, me të cilin ishin lidhur gjatë pjesëmarrjes në Big Brother. Kënga ishte një baladë realizuar me muzikë dhe tekst të Piro Çakos, kurse orkestrimin e kishte bërë Darko Dimitrov. Adela u bë e njohur për publikun e gjerë gjatë pjesëmarrjes në edicionin e dytë të Big Brother Albania. Ajo ishte një nga personazhet më të famshme që kanë dalë ndonjëherë nga reality show në Shqipëri. Atje u njohë me Bjordin, me të cilin u bët shifti më i përfolur në Big Brother. Mirë po, pas disa vitesh vendosën që rrugët e tyre të ndaheshin dhe se cili prej tyre ndoqi ëndrat dhe dëshirat e veta. Gazetaria ishte pasioni kryesor i saj, me të cilin u mor derisa ndroi jetë. Adela u gjetë vdekur në banesën e saj mëngjesin e së dielës. Ajo ishte vetëm 31 vjeç.